Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha kishte zgjedhur qytetin e Shkodrës për të përcjellë urimin e tij me rastin e festës së Fitr Bajramit. Basha zhvilloi vizitën e tij në xhamin e Parrucës, ndërkohë pas daljes uroi në veçantia gjeruesit që kanë mbytur një muaj sakrificash dhe sprovash. Nga zemra i uroj gjithë besimtarëve musliman, gjithë vëllezërve dhe motrave gëzuar ditën e Fitr Bajramit, festën e madhe të shpresës e të besimit. Në veçanti uroj agjëruesit që kanë mbytur një muaj sakrifice dhe sprovash, Zoti ju apranoft adhurimin dhe agjerimin, Zoti ju apranoft lutjet, i bekatoft ata, familjet e tyre dhe shqiptarët, ku do ku janë, Zoti i bekoft Shqipërinë. Ndërkohë për para se të hyndën e mjedisit e xhamisë së Parrucës, ku ndodhej mufti i Shkodrës Imam Muhammed Sytari, kreu opozitës, ka takuar disa qytetarë shkodranë të cilve ju ka uruar Fitr Bajramin.